Ish ministri I drejtësisë Eduard Halimi rikthehet në Partinë Demokratike. Mësohet se ai është emëruar në postin e koordinatorit të postaçëm politik pranë Partisë Demokratike. I kontaktuar nga News 24, Halimi tha se I është përgjigjur pozitivisht kërkesës që I bëri kryedemokrati Lulzim Basha dhe mori emërimin më datën 3 mars. Pavarësisht postit të rëndësishëm në strukturat e Partisë Demokratike, ish ministri I drejtësisë deklaroi se nuk do të jetë pjesë e listës së kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Megjithatë, ai theksoi se do të angazhohet për koordinimin e punës mes drejtuesve politik të Partisë Demokratike në qarqe. Në një postim në rrjetet sociale, Eduard Halimi shkruan se kurrë nuk do të hezitonte të ndihmoj mikun Lulzim Basha, ashtu si kurrë nuk ka hezituar të ndihmoj edhe si antar I thjesht familjen e tij politike. Halimi u largua kohë më parë nga jeta politike për t'u angazhuar në aktivitet privat. Ai ishte deputet në qarkun e Beratit kur dorëzoi mandatin.